pra ishin edhe spartanët e Portokallisë dhe pas këtyre burrave të fuqishëm do të kalojmë tek fëmijët. Kuptohet që ndjeshmëria e prindit për fëmijën është shumë e madhe, ashtu sikur të është edhe reagimi i tij kur preket fëmia. Por ndonjëherë këto ndjenja injorohen apo edhe neglizhohen dhe ndodhin pastaj ato që kanë ndodhur këtë ditë në një nga kopshtet e Gjirokastrës. Megjithatë, ne tani jemi këtu të gjithë interesuar të dimë se çfarë ka ndodhur në kopshtin ton. Dhe këtë gjë mësojmë vetëm nga edukatoret tona. I presim. Me çupa. E shikon këta? Ja ky është ai formularin për njerëzit me aftësi të kufizuar. Sorry, afsos, s'po të kuptoj. Se kupton, a? Po jo. Po pra ta me, për njerëzit me të smur me dorme. Heme, ja me ky është ai formulari që quhet po budallat sketime. Janë ata me që i marrin mashat pa freksion. He? Heme, po të gjejmë ndonjë këtu në brenda në kopshë në i plotëson kushtet, marrim ca lek edhe bëjmë sikur bëjmë ca investime. Për kopshtin dhe për investimet? Hemi për kopshtin! Në regull atëre, po vetëm se ne nuk kemi ndonjë të se mund në ndorë këtu në shkollë. Ueu, po budalack e tim! Po ne kemi luzën me budalack me pesyje! I plëpsoj unë formularin, edhe ti merë këtë kamerën që të ma fiksosh një qikë, se mu na vime që ta kemi të dokumentuar. Ami, panda meta! Ndrove koalicion, kalove me zanën. Ja me mirë këshu po të shlodhemi një cik, po bëjmë cik pushi, ta na bësë si galat me. Po, që sa luze, bëj një nga të performansat e tua remikse. A u, te kush jam unë? A u shë bardha e cirkut që duk na juve? Shenja, timi, timi i kafshëve. U se më kujtuan kafshët me luze, aman me qartë regojë një cik zanë si jemi ton dinosaurin, he? U, a, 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 u, a, a. U, a, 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 u, a. Shenjat agresiviteti. Zana, tërbojnë cikluzen. Oh my god, teta luze, shi qërë përpën Klajdi? Hajde këtu mori piri tasos. Mos ma fëtë atë kokën e qelë më të guzhin, se ta vërkova suratim në letës merili. Qregullime trupore. Këtu luzja merë 100 pik merë këtu. Dhe gjo me luze, na bedhe një nga ato këngët me dupsi pupsi edhe jemi në regu. Oh yes, teta luze, yes. Edhe mua më përqin shumë ato. I love your songs so much. Ure, që keri juve sot, si të smura më dukeni? Në? Po, po, nese, po e bëj një nga ato performansat e mija dashurore. Një, dy, tre, es. Ty të kam gjanë Matilda, të dua, ta dishne. Dupsi, dupsi, uhu, dupsi, dupsi, uhu. E? Okej, edhe kjo më baroj. Kute një kamera në të shi të të panda? Qaj ka të kamera dorë ti more bujrë në riu? Në? Opa, të kapi zana. I përjetëshëm qoftë kujtimi zanës. Jo të shaluzit thjesht, për bëja për gjyre këtu në kopësh për kolegët e mi në Amerikës. Ka ndojnë që? Po pëse nuk më thej që dje më jetë të rash? Të pakën të kisha bërdush para se din janë kamera. Hajde këtu panda. Hajde dalim njërë bashkë. Hajde. Upa, dalim. Mos përri më jashu dil pak më seksi, më femër, më atraktive. Hele, duke mund këtu me. Perfect, perfect. Fotografisht kjo me. Se ke këto formular me njërës me të meta mendore, more birë njëri ju. Ja me këshu. Ehet, pas kanë fluturu bletë më duket. E, hungri panda, e hungri. Po qëfar do në emrim këtu, more birë njëri ju? Më falu, ze, tu befsha. Vetëm një moment më doli vetë vetja nga kontroli. E di si është pura qëta luze, nene duhet të marrë njësa fonder për kopshtin dhe me nduam të gjenim një person me të meta mendore. Së të vjen tur për zana. Po pse? Po tur për tu pruar. Po ti luze do për së të shmendur me. Qemi qa ka u po qa meti. Po tjetë puna për lek, halal, dakort jam. Ueu? Po po. Vërtetë? Po po, sile se e firmosun vetë me sirolaps. Nuk kemi nerva me. Unë jam shumë e këzuar sot, ku më gjerë ti mu me nerva sot? E, pa ka të sonë që më 2012 për në bëjuset bota. Mirë, cilë e ta firmos pak. He, me firmos. Dhe që s'ka nevoj fare për stirolaps, do t'a bëj me gjisht që të dukem qyryke ta mamë. He, ja. He, kujdes, hava. Doni një që tjetër. He. A dal lakurishun që t'bintën më mirë ata? No, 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 no. Na e duen gjallë ato ekspertët. He, mirë, e jam d'akord, por me një kusht. Oke. Pa budalacke tine. Budalacke jam? Ja.
Ja me kartelun. Luiziana, Frankfurti, budalashk e shkallës të tretë. Mos më dini për para se kom të rasat mangut. Me qa kusht të hengërt? Po ti këtu për para këtyre e u thua. Po, ne i tim që ti budalashk, po tani mos e treko këtu. Budalashk jam, dhe kusht i më shkuj. 80% të lekve ti marune, 20 meriti. Do me, si? Po. Do me thënë 80 unë e 20 ti. Po. Shumë mirë. U thau pe. Hajde. Lekët do t'i përdorim për kopshtin, kështu e lam. Po pra, do t'lek koqen e nomi, tu t'fus lekët në kopësht, ha? Shë. Pa dalë. Bile. Ha. Ha. Kam një ide, panda. Ha. Birin e tasës, ka bënda ato budala që t'i që t'fitojnë dy fishin e lekve? E bebe hajvan e bebe dy herë, i plotësojmë dy formulare. Shumë mirë. Po sigur t'na kapin ata lartë me që janë ata të përpjetëmi. A, unë jam budalaçk, ti e drejtoresh, ati e te, unë t'ma... E me mirë se do themi që isha një cickës me nerva edhe na doli situata. Ishim një cik të pa kontrolua, një keq kuptim, një akështu. Bravo! Hajde ti fusim i drut mirë ati që ti merë një qime. Po, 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 po,